të kuvendit Kosovës, të zgjedh kryeministri i Kosovës, qatë flamur me cilin unë kom luftu, ajo fshe. Po të e marë qatë flamur të e qitë qatë. Brukselit, Berlinit, Washingtonit, Londres, Parisit, o të i thonë, unë nuk e du që të shtetin që e kom. S'pe e du. Qaj është mesazhi? Të thonë që në Kosovë janë vetë 110 deputet, jo 120. O të i thonë, nuk pe e du që të shtet. Tu e dhunu kushtetutën për çdo ditë me pikë qëllimit. Me pikë qëllimit. Edhe këto që 2 vjetë. O të i thonë krejt botës nuk pe e du që të shtet. Në gjëri, Kosova është kriju me mundin edhe me gjakun e popullit tonë, djemve dhe vajzave më të mira tona. Po na jemi të vetëdijshëm që nuk ish kriju mos me pas ekzistu mbështetja ndërkombëtare. Mos me pas ekzistu mbështetja e Amerikës edhe Evropës. Na adim. Kushdo që pretendon ndryshe, qoftë bashkëluftari imi, qoftë kushdo qoftë, është me eufemizëm po them, fort gabim. Na adim këtë punë. Nuk ka njeri normal që nuk e din. Që po me mundin, e me gjakun, e me djersën ton, e me insistimin ton, po gjaku, djersa, mundi jonë nuk kish mjaftu nëse nuk ka ekzistu mbështetja ndërkombëtare. Çka ka prodhu ajo mbështetje ndërkombëtare? E ka prodhu një kontratë që e ka bë Kosova në vitin 2007 për me shpall pavarësinë. Se na kem pas shpall një herë përpara. E kem pas shpall, një 10 vjet përpara, e kem pas shpall. Po s'na ka vyt gjo pa botën. Tash çka jemi të bona si Kosovë, me këta njerëz që e kanë uzurpu pushtetin sot, jemi të tregu që na nuk jemi të gatshëm me qëndru në kontratën në cilën kemi hyrë. Me që po më sfidon